Ta një të bëjnë një vlerësim për punën ti me pak e vështirë, <të> po ajo që duat të themë është që ne jemi të gjithë në Ministrinë Arsimit të Sportit dhe Rinis, po dhe në institucionet në varsin tonë, që do të thotë dhe drejtoria e Përgjithshme gjithë arsimit para universitarë, të gjitha institucionet tonë arsimore, ashtu si kurse dhe institucionet arsimit lartë, jemi të gjithë të përkushtuar maksimalisht për tja dalë në këtë situatë të vështirë është një sfide madhe, jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë Europë dhe në të gjithë globin, E rëndësishme është që të pakton për pjesën shëndetsore, protokollet e Ministrisë shëndetsis dhe mbrojtje sociale zbatohen me përpikëmërinë institucionet tona. Unë që në ditën e parë që kam marrë këtë detyr, kam qënë gjdo ditë në teren, gjdo ditë. Jo vetëm në Tiran, apo këto qytetet e më danë në qëndër, po nga Verion Jug, pikërisht për të parë, pjesa e parë si respektohen protokollet, sa të mbrojtur janë mm -hmm. nëzënësit dhe mësuesit, dhe pastaj pjesa tjetër si vion procesi mësimor, sepse janë të dyja shumë të rëndësishme. E, të, e rëndësishme do të, do të, që të shëndeti detaj, është i pari, pa. por ama dhe uh, shëndeti mendor dhe zhvillimi i fmive është shumë i rëndësishme. Për shkak të dhe të periudet delikate kër ndodhi e, e juaj, ju e dhe që shumë kërë ju binte të pranonit të të tyrë, të se ju ishim burë oferta dhe her tjera dhe, dhe të, të që kene detaje që kanë kaluar të një, pa tjetër të yeah. punash aq intensive sa që nuk merremi më me çfarë ka kaluar